Ermal Via, kolegu ABC News, raporton tani drejt për drejt nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Përshëndetje, Ermal. Po, përshëndetje. Ka nisur tashmë, nuk e din vion ende në këto momente apo jo, analiza vjetore e SPAK, ku ndodhet në të edhe kreu i saj, zoti Dumani. Cilat ishin disa nga problematikat që u analizuan dhe çfarë mund themi deri në këto momente? Prej më shumë se 2 orësh, kreu i Prokurisë së Posaçme Altin Dumani ka bërë, po them, një rezume të punës prej një viti të Prokurisë së Posaçme, edhe pse ai në fakt drejtimin e këtij institucioni e ka marrë prej dhjetorit të kaluar, por tashmë zoti Dumani, po themi, përballë Këshillit të Lartë të Prokurisë, përveç statistikave të paraqitura sa i takon proceseve timore të iniciuara nga Prokuria e Posaçme, ka evidentuar edhe disa problematika, sikundër janë në fakt ajo e çështjeve të mbartura, ka thënë zoti Dumani, që pasi në Prokurinë e Posaçme ka një numër të lartë të çështjeve të mbartura, kryesisht ato që janë mbartur fillimisht nga ish. Ermal, jam e detyruar, Ermal, ta ndërpresim lidhjen së bashku, të lutem qëndro aty, do të lidhemi përsëri. Ku sot është mbyllur pra analiza vjetore e SPAK, Ermal, rikthehemi bashkë në këtë lidhje të drejt për drejt. Atëherë ka përfunduar raportimi për para kreut të zotit Dumani. Çfarë konkluzionesh ka arritur pas kësaj analize vjetore? Pra prej më shumë se 30 minuta, kreu i Prokurisë së Posaçme Altin Dumani ka raportuar përballë Këshillit të Lartë të Prokurisë sa i takon punës një vjeçare të Prokurisë së Posaçme, pra punën në harkun kohor të vitit 2022, ku zoti Dumani, përveç po themi statistikave të paraqitura përballë Këshillit të Lartë të Prokurisë, është përgjigjur edhe pyetjeve e dhënëtarëve të Këshillit të Lartë të Prokurisë. Ndërsa Dumani ka preferuar në fakt që të nënvizojë disa problematika, po themi, gjatë punës një vjeçare të Prokurisë së Posaçme, po kështu edhe gjatë, po themi, drejtimit të Prokurisë së Posaçme prej dhjetorit kaluar në, po themi, në drejtimin e këtij të fundit. Sipas Dumanit, një nga problematikat kryesore, po themi, të Prokurisë së Posaçme ngelet edhe mungesa e ambienteve sa i takon antarëve të byrosë kombëtare të hetimit. Sipas Dumanit, ambientet që momentalisht janë në dispozicion të 60 hetuesve të byrosë kombëtare të hetimit nuk janë të mjaftueshme për të bërë punën e tyre. Kjo sipas Dumanit, në një, po themi, në një zyrë që ndrojnë të paktën 5 oficerë të byrosë kombëtare të hetimit dhe në momentet në fakt që ata duan të marrin në pyetje persona që janë në cilësinë e personave të marrë nën hetim apo dhe në cilësinë e personave deklarues, do ju duhet që 3 prej tyre apo 4 prej tyre të lënë ambientet e zyrës dhe në ambientet e zyrës të qëndrojnë vetëm 2 oficerë të byrosë kombëtare të hetimit bashkë me persona që janë për të marrë në pyetje. Gjithashtu, një tjetër problematik sipas Dumanit ngelen edhe çështjet e mbartura, numri i çështjeve të mbartura që qëndrojnë në Prokurinë e Posaçme, duken fakti se kanë ngarkuar dhe punën e prokurorëve, çështjet këto të mbartura prej ish prokurisë së krime të rënda apo edhe nga nisja e funksionimit në vitin 2019 të Prokurisë së Posaçme, janë çështje të cilat kanë ngarkuar punën e prokurorëve, është shprehur Dumani. Ndërsa një nga prioritetet sa i takon dhe prioriteteve të Prokurisë së Posaçme, Dumani ka vënë theksin te krimi i organizuar apo edhe te korrupsioni. Prokuria e Posaçme është ngritur për të goditur fillimisht korrupsionin në nivelet e larta, është shprehur Dumani, dhe për këtë në fakt i ka kërkuar, po themi, prokuria sipas Dumanit tashmë është ndarë në 2 seksione, në seksionin prokurorë që godasin krimin organizuar dhe prokurorë që duhet të hetojnë sa i takon korrupsionit. Dhe kohët e fundit Dumani është shprehur se un kam kërkuar që një nga prokurorët që gjendet në radhët e krimit organizuar të kalojë në radhët e korrupsionit për të rritur numrin e prokurorëve që merren me çështjet e hetimit sa i takon korrupsionit, pasi edhe kjo është një vepër e cila është një vepër që nuk hetohet lehtë, pra do duhet një punë më e madhe dhe voluminoze hetuesve për të hetuar korrupsionin, dhe për këtë ai ka kërkuar që një nga prokurorët që shëndron në radhët e krimit të organizuar të kalojë në anën tjetër, pra në atë të korrupsionit.